Përshëndetje të nderuar teleshikues të Drita Televizion, do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ për dhënë zhvillimet më të fundit. Biznesmeni Demir Baska dysohet se është qulluar me 18 pluma mbrëmjes së shtunës më 23 tetor 2021 me vrasjes me pagesë. Kjo pistë e policisë përforcohet nga mënyra e realizimit të atentatit dhe zhdukja autorëve pa lënë asnjë gjurmë. Makina Benz që dyshohet se përdor nga vrasësit u gjet në zonën e Dauasit dhe është dërguar brenda drejtorisë së Fierit, aty ku po nështrohet ekspertizave. Biznesmeni Demir Batka, i cili është qulluar me 18 pluma mbrëmjen e së shtunës, dyshohet se është bërë nga vrasës me pagesë. Kjo pistë e policisë përforcohet nga mënyra e realizimit të atentatit dhe zhdukja e autorëve pa lënë gjurmë. Makina Benz që dyshohet se u përdor nga vrasësit u gjet në zonën e Dauasit dhe është dërguar pranë drejtorisë së Fierit, aty ku po nështrohet ekspertizave. Brenda Benzit të djegur u gjet një Kalashnikov dhe një pistolet, të cilët janë dërguar për ekzaminim. Dyshohet se atentatorët kanë qenë dy persona, të cilët më pas bashkëpunëtori i tyre i prisën në fshatin Daullas për të larguar nga Fieri në drejtim të Lushnjës. Mësohet që ata janë vrasës me pagesë nga zona e Krujës ose e Laçit, por nuk dihet më shumë detaje lidhur me aktivitetin e tyre, por ka edhe pista të tjera që kanë shpërndar hetuesit e ngjarjes. E para ka të bëjë me të vllahën e vrarë në masakrën e Levanit në vitin 1997. Tjetra ka të bëjë me vrasjen e motrës së Backës 23 vite më parë. Një tjetër pistë është ai një konflikt të vjetër me një personazh të njohur të botës së krimit me inicialet AI. Çirri mes Backës dhe shtetësit me iniciale AI ndodhur një vit e gjysmë më parë në një ambient në kafe Piazza në Fier, ku Demir Batska dhe ky person së bashku me djalin e tij kishin shkuar për t'u sqaruar pas një konflikti që i riu kishte pasur me mbesën e Batskës. Djali të fortë me inicialet AI përdiqte vajzën prej kohësh dhe tentativa për sqarim jo vetëm që nuk kanë përfunduar mirë, por Demir Batska dhe AI janë përfshirë në një konflikt verbal e fizik, pasi Demir Batska e ka qelluar me pëdhëm dhe grusht personin tjetër. Ndonse mes dy palëve ka pasur tentativa për mbylljen e konfliktit, personazhi i botës së krimit nuk ja ka falu sherrin e Demir Backës. Policia rindërton skemën për grabitjen e biznesmenit në Nikël, gjendja të cilit është përkeqësuar. Deri më tani ka mos përputhje midis dëshmisë dhe pamjeve të kamerave të sigurisë, ku duken qartë katër orëtorë që largohen dhe jo 10, siç ka deklaruar më herët biznesmeni. Pas merrit të përjetuar mbrëmjen e së shtunës kur persona të pa identifikuar e dhunuan e më pas e grabitën, përkeqësohet gjendja shëndetësore e biznesmenit Namik Changu për shkak të goditjeve në kokë me sende të forta. Mëngjesin e së hënës policia ka shkuar për të ripytur biznesmenin për të rëndërtuar ngjarjen, por ai nuk ka qenë në gjendje për t'u përballur me pyetësorin. Nga ana tjetër, policia po thedhon hetimet dhe është përqendruar te kamerat e sigurisë, jo vetëm të banesës së Changut, por në të gjithë zonën përreth. Nga analizimi i tyre rezulton se në ngjarje kanë qenë 4 persona, ndërkohë në dëshminë e Namik Çanku thuhet se kanë qenë 10 persona të armatosur dhe të maskuar. Policia ka shoqëruar në komisariat personat me precedent në fushën e vjedhjeve në zonë, por ende askush nga ata nuk dyshohet të ketë qenë i përfshirë. Në dëshminë e dhënë paraprakisht para uniformave blu, biznesmeni ka pranuar se u ka dhënë borxh disa personave, prandaj policia po kryen hetimet të gjithë kontakteve. Biznesmeni imobiliarist Nazmi Çangu, që u torturua dhe u grabit mbrëmjen e kaluar, nuk është një emër i panjohur për drejtësinë. Në vitin 2016 ai është thirrur si dëshmitar në procesin gjyqësor ndaj Emiliano Shullazit, ndërkohë policia dyshon se biznesmeni jepte para me fajde. Biznesmeni imobiliarist Nazmi Çangu, që u torturua dhe u grabit mbrëmjen e së kaluarës, nuk është një emër i panjohur për drejtësinë. Në vitin 2016 ai është thirrur si dëshmitar në procesin gjyqësor ndaj Emiliano Shullazit. Në procesin gjyqësor ndaj tij, Nazmi Çangu pohoi para gjykatës së krimeve të rënda se i nitej Ilvi Beshajin dhe se i kishte dhënë atij një shumë parash borxh. Burime nga policia e Krujës thanë se borxhi i dhënë ndaj Ilvi Beshajit nga biznesmeni i imobiliarisë nuk ishte i vetmi, pasi Çangu jepte para me fajde. Nisur nga kjo e dhënë, policia po kryen të gjitha verifikimet për të përfituar ndonjë të dhënë. Policia ndërkohë ka sekuestruar biznesmenit aparatin celular për të parë komunikimet e fundit, si dhe ka administruar dëshminë e tij në lidhje me karakteristikat fizike të autorëve apo dyshimet e tij. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka reaguar pas ngjarjeve të fundit në vend, vrasjes në Fier dhe grabitjes në Kruj. Kryeri i shtetit deklaron se dënon me forcë akte tepër të rënda kriminale të ditëve të fundit, të cilat sipas tij përbëjnë një kërcënim serioz për rendin, sigurinë e jetës dhe pronës së qytetarëve. Ai bën thirrje institucioneve ligjbatuese të marrin masa.
Presidenti Meta ka reaguar në lidhje me dy ngjarjet e fundit kriminale të ndodhura në vendin ton. Biznesmeni Demir Backa u ekzekutua mbrëmjen e së shtunës pasi u qullua me brishëri Kalashnikovi brenda në automjetin e tij, tip Audi, ndërsa ishte duke parkuar pranë ish qetuar në Fier. Ndërkohë ditën e djeshme 10 persona kanë hyrë në banesën e biznesmenit Nazim Changu në Kruaj, ndërsa ai dhe gruaja me 4 fëmijë flinit. Grabicit Kamar, kryefamiliar Nazmi Changu, e kanë mbytur në një dhomë, ndërsa antarët e tjerë të familjes gruan dhe fëmijët në katën e tretë. Më pas biznesmenin e kanë torturuar për t'i marrë çelësin e kasafortës, nga ku më pas kanë marrë para dhe bizhuteri me vlerë 100.000 euro. Presidenti Meta ka dënuar aktet kriminale, të cilat sipas tij janë një kërcënim serioz për rendin, sigurinë jetës dhe pronës së qytetarëve. Në një postim në Facebook, presidenti ka bërë thirrje policisë së shtetit dhe organeve të tjera ligjzbatuese të forcojnë bashkëpunimin për arrestimin e menjëhershëm të autorëve me rrezikshmëri të lartë. Shqipëria po bëhet gati për në BE, pavarësisht gjithçkaje, ndërkohë që po nuk shkoi Ballkani Perëndimor të BE-a, atëherë Bashkimi Evropian do të vitej ne, thot kryeministri Edi Rama. Mëtej, Rama shqedon idejën nismës Ballkani i hapur dhe kërkon mbështetjen e BE për këtë iniciativë. Nëse Ballkani Perëndimor nuk do të vijë në Bashkimin Evropian, ndoshta BE-ja mund të vijë tek ne. Kështu është shprehur kryeministri i vendit Edi Rama në një editorial për politiko.eu. Rama shprehu se Shqipëria bëhet gati për rrugën drejt Bashkimit Evropian, ndërsa në nënvizon veton e Bullgarisë ndaj nisjes së negociatave ndaj Maqedonisë së Veriut, por që në fakt ka bllokuar edhe Shqipërinë. Kryeministri kujton se në samitin e mbajtur në vitin 2003 u tha se ardhmja e Ballkanit Perëndimor është brenda Bashkimit Evropian, por në kushtet ku gjenden palët, ka hapa konkret që mund të ndërmerren. Mëtej, Rama shtjellon dhe idenë nisjes së Ballkanit hapur dhe kërkon mbështetjen e Bashkimit Evropian për këtë iniciativë. Kjo ide shkon përpara në agjendën që është përsëritur në Selaniku dhe që formon format e prekshme të procesit të Berlinit, shpadhur në vitin 2014. Ne vazhdojmë të mbështesim dhe marrim pjesë në të dy proceset, por nuk duam të presim derisa të tjerët të thonë se ata janë gati. Ne duam rezultate, pra për të bërë reforma dhe qytetarët tanë të përfitojnë. Mbështetja për këtë iniciativë do tregohet se Bashkimi Evropian është serioze dhe vet procesi i Berlinit dhe ne do të mirpresim ndihmën teknike për të siguruar që po përmbushen standardet teknike dhe rregullator të Bashkimit Evropian. Rama shpreson që Bashkimi Evropian, Britania dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës të bashkohen me vendet e Open Balkan së dhe të nëzisin e dhe të tjerët në rajon që gjithashtu të ecin përpara. Partia Demokratike ka baditur kuvendin për mos ngritjen e Komisionit të Tymor, Baceti, si pas në nënkryetare së PD-s, Grita Duma. Kryeministri Edi Rama ka frikë të hetoj për këtë qështje, pasi është shkaktar për faturën 120 milion euro. Partia Demokratike ka depozituar në gjykatën kushtetuese vendimin e kuvendit për të mos ngritur komision hetimor për çështjen Veketi. Sipas kryetares së Partisë Demokratike Grita Duma, kryeministri Rama ka frikë të hetojë për këtë çështje, asë sipas saj do dalë në pa dëmi ekonomik për 120 milion euro që kryeministri shqiptari ka shkaktuar njerëzve të tij. Në dy dekada është traditë normale që kjo nuk ka nevojë për miratimin asnjë force politike, komisionet hetimore me 1/4 e firmave të deputetëve mlidhen dhe kjo mjafton, është e legjitimuar për të ngritur komisionin hetimor. Hapur e qartë që për këtë çështje Rama ka frikë të hetojë sepse e di që është i dështuar shkaktar për gjegjës për 120 milion euro të cilat. Sipas sekretarit përgjithshëm të Partisë Demokratike Gazmen të Bardhi, ngritja e këtij komisioni është i rëndësishëm, pasi shqiptarët duhet mësojnë se kush janë përgjegjësit për dëmin për 120 milion euro. Për të përcaktuar përgjegjësinë administrative së cilit prej zyrtarëve publik dhe për t'i përballur ato me pasojat financiare që sjell ky vendim. Fillojmë informacionet e tjera. Berzh jepuar 70 milion euro SHE-s për të përballuar efektet negative të pandemisë në financat e vet operatorëve të shpërndarjes së energjisë dhe për të rindërtuar 29 stacionin toksor në qendër të Tiranës. Administratori i SHE-s Ardian Çelas sqaroi arsyet e marrjes së UAS dhe theksoi se debitorët më të mëdhenj të shoqërisë janë usjellsat në vend. Banka Europiane për ndërtim dhe zhvillim, Berzh, i jep 70 milion euro në formë huaje operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike.
Komisioni e Ekonomisë miratoi projektligjin në fjalë, ndërsa administratori në fjalë, Ardian Çela, sqaroi se nga huaja nga 70 milion euro, 15 milion euro do t'i mundsojnë OSHE-s ndërtimin e një nën stacioni modern nëntokësor në Tiranë qendror, ndërsa 55 milion euro do të shërbejnë për likuiditetin e nevojshëm për operimin me efikasitet për të mbuluar vendin me energji. Çela tha se shoqëria gjatë vitit 2020 është përballur jo vetëm me situatën e thatësirës së jashtëzakonshme, por edhe me pandemin që pati efekte negative në financat e saj, duke e përballur shoqërinë me një situatë të vështirë. Ulja nivelit arktik, qofse deri në vitin 2019 ne kishim mbyllur nivelin e arktimeve 97.5% për shkak të situatës Covid që filloi me lockdown që në muajin mars dhe vazhdoi, viti 2020 regjistroi 93.4% nivelin e arktimeve, pra një rënje 4% e përkthyer në lek është 2.7 miliard lek. Ulja e numrit të kontrolleve, pamundësia për të bërë kontrollet apo leximet në kohë reale, të cilat impaktojnë në bilancin energjetik të kompanisë. 55 milion euro janë për mbulimin e importeve të energjisë dhe për impaktin financiar negativ të vitit 2020 dhe 15 milion euro janë për ndërtimin e në stacionit të qendrës Tiranës. Në stacionin teknologjisë fundit për gjithë rajonin, jo vetëm për vendin tonë, që nuk është ndërtuar ndonjëherë. Çela kritikoi institucionet publike që nuk shkruajnë detyrimin ndaj OSHE, ai theksoi se debitorët më të mëdhenj janë kompanitë ujësjellësve, përveç Bashkisë Tiranë, Korçë, Përgatitës dhe Fier. Këto ujësjellësat kemi dështuar, e pranoj që kemi dështuar, nuk kemi arritur. Vazdojnë me idenë që këtë na jep shteti dhe s'kemi pse e paguajmë. 37 prej ujësjellësave nga 57 që janë gjithsej. Ndërsa deputetët e opozitës e konsideruan këtë një borxh të ri të OSHE-s në të cilën do e paguajnë qytetarët. Çka do thotë? Në fund fare këtë kredit do e paguajnë buxheti i shtetit, shqiptarët, taksat etj etj. Çka kaq duhet sqaroni? Prandaj u pyeta. Po merrni borxh. Na kurseni këto paradën kemi rritur kaq, kemi rritur kaq. Cilsin, ju lutem shumë na kuptoni cilsinë për këto zyra e kemi të mirë. Po hajdini në zonën time të lavdërimit atje lart, në Macukull apo në Gurr, apo në fshatrat e Dibrës dhe shikoni cilsinë e njërit apo tjetrit produkt. OSHE deklaron se do të përballojë me sukses riparimin e kësaj kredie për një afat 50 çar me fondet e aktivitetit të saj. Shtyhet procesi gjyqësor për gjyqtarën e Krujës, Enkelejda Hoxha, shkak për këtë është bërë mungesa të panderës Manuela Mallkuçi. Hoxha u arrestua pas një hetimi të spak bashkë me 9 persona të tjerë, pasi po bashkëpunonin për të liruar nga burgu vrasësin Sajmir Petani. I gjyqtarja Hoxha akuzohet se ka marrë shumë nga 6 deri në 12.000 euro në kombim të lirimit të të dënuarve. Shtyhet procesi gjyqësor në ngarkim të ish gjyqtares së Krujës Enkelejda Hoxha, avokati Aldo Tobaku dhe të tjerëve, shkaku bë mungesa e të pandehurës Manuela Mallkuçi. Seanca e ardhshme pritet të mbahet në datën 2 nëntor në orën 15:00. Sa kaq kujtojmë se sipas organit të akuzës, gjyqtarja Enkelejda Hoxha dhe avokati Aldo Tobaku në bashkëpunim me njëri-tjetrin kanë qenë pjesë e një skeme kriminale ku favorizoheshin dhe lironin të burgosurit. Hoxha u vu në pranga paraditën e 11 shkurtit bashkë me 9 persona të tjerë në kuadër të një operacion të mirë organizuar nga SPAK, pasi ishte vënë në përgjim prej muajsh. Pikërisht me 11 shkurt, Hoxha me skemën e përgatitur me ndihmën e bashkëpunëtorëve të saj, do të lironte të dënuarin për vrasjen e Sajmir Petanin. Gjyqtarja Enkelejda Hoxha akuzohet se ka marrë shumë nga 6.000 deri në 12.000 euro në këmbim të lirimit të të dënuarve për vrasje. Në skenën zbuluaj edhe mjeku kardiolog Edvin Prifti, pasi nga përgjimet rezultoi se kishte marrë shfet për të operuar në QSUT, nënën e sekretares së gjykatës, Manuela Mallkuçi, por më vonë ai u la i lirë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Kosovë planifikon gjatë gjithë ditës së sotme të numërojë votat e personave me aftësi të kufizuara. Lajmi është konfirmuar nga zëdhënësi i QQZ-s Vlamir Elezi. Në nga totali votave nga diaspora, LDK-ja udhëhiqet nga Lumir Abdixhiku, ka arritur që të marrë më shumë vota se LVV-ja Albin Kurtit, se PDK-ja Memli Krasniqit dhe AAK-ja Ramush Haradinajt. Zëdhënësi i Komisionit Qendror në Kosovë, Vlamir Elezi, ka njoftuar se Komisioni Qendror Zgjedhor sot planifikon të numërojë votat me kusht dhe ato të personave me aftësi të veçanta. Gjatë ditës së sotme planifikojmë të bëhet numërimi i votave me kusht dhe atyre të personave me nevoja të veçanta. Mediat dhe vëzhguesi do të njoftohen paraprakisht në orët e fillimit të numërimit, ka deklaruar Elezi. Kujtojmë se në qendrën e numërimit të rezultateve, mbrëmjen e kaluar ka përfunduar numërimi i votave me postë. Ka totali i votave nga diaspora LK që
qytetarët nga Lumir Abdi Gjiku ka arritur të marrë më shumë vota se vetëvendosja Albin Kurtit, se Partia Demokrate e Kosovës e Memelim Krasniqit dhe AAK-ja e Ramush Haredinaj. Në total, votat të diasporës LDK-ja ka marrë gjithsej 3.158 vota, Lëvizja vetëvendosja ka marrë vetëm 2.692, AAK-ja e Haradinaj rreth 1.500 dhe PDK-ja ka marrë më pak se 1.000 vota. Kujtojmë se zgjedhjet lokale në Kosovë mbajtën në 17 tetor në një atmosferë demokratike, pa incidente dhe me një pjesëmarrje të kënaqshme. 43% e qytetarëve me të drejtë vote dolën në zgjedhje, një dalje ngjashme e krahasuar me zgjedhjet e vitit 2017. Janë ulur ndjeshëm rastet e reja me COVID-19 në vend. Ministria e Shëndetësisë bën me dije se gjatë 24 orëve të fundit, 264 qytetarë kanë rezultuar pozitiv nga 424 që ishin një ditë më parë. Ndërkohë kemi një rritje të lehtë të fataliteteve, ku 6 qytetarë kanë humbur jetën nga 4 që ishin dje. Ministria e Shëndetësisë bën me dije se në 24 orët e fundit, situata epidemiologjike është si vijon. Janë kryer 2640 testime, nga të cilat kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 264 qytetar. Në këto bashki, 133 në Tiranë, 29 në Fier, 24 në Lushnjë, 16 në Durrës, 7 në Vlorë, 5 në Has, Lezhë, Gjirokastër, 4 në Kukës, 3 në Kurbin, Libohov, Tepelen, Kolonjë, 2 në Tropoj, Kamës, Vorë, Kavaj, Sarandë, Skrapar, 1 në Fusharrës, Mirdit, Dibër, Mat, Mallakastër, Delvin, Konispol, Përmet, Këlqyr, Peqin, Librash, Gramsh. Janë 7098 pacient aktiv me COVID-19 në të gjithë vendin. Aktualisht në spitalet COVID po marrin trajtim 155 pacient, nga të cilët 18 janë në gjendje më të rënduar. Me gjithë përpjekjet e mjekëve, në 24 orët e fundit nuk e kanë fituar betejën me COVID-19 6 qytetar, 4 qytetar nga Tirana, 57-76 vjeç, 1 qytetar nga Elbasani 66 vjeç, 1 qytetar nga Berati 83 vjeçe. Janë shëruar 192 qytetar gjatë 24 orëve të fundit, duke quar numër e të shëruarve në 171.982 që nga fillimi epidemis. Të ndërruar të liqikues, kështë gjithë shka e përgatitur për ju, bashkë dhe takojme në edicionin tjetër informativ, dira të herë mjërë takofshim.